Dhe ne duhet bëjmë debat me këtë dhe do vazhdojmë. Kush problemi tani? Jere Ervini. Mua mjafton vetëm një rast për ti. Po kemi dhe ne në Alibash aty, por ti ç'a halli ke tash? Mos u merr me Ervinin, ç'a ti merro me ndeshjen e madhe. Alibash një të shitur. Kemi dhe ne në Alibash aty, ç'a halli ke? Dakor, dakor. Që ju punon kundra nga brenda. Pashërion Velia. Do volën, ndonjë do vulën çaj. Pashërion Velia. Do vulën e PS-s Tiranës. Që me këtë rakipin po festonte në vor. Pra, ere parë që u shfaq në ekran për të festuar vor, vazhdon. Kam parë që në ra goja në këtë fushat duke bërë debate Shqipëria Atlantike, Shqipëria pro-amerikane, dhe ikën votat, nga një nongrata vajtën ke në nongrata tjetër, ka që ishin zgjedhje. Po, po, në Korçë, po, në Vlorë, po. Në Durrës ku? Meri rezultatet e PSD-s për ndoshë. Me gjitha të, prap këto janë efekte ansore, them. Mua mjafton vetëm një rast për t'i përshkruar gjitha këto zgjedhje. Një shtet që sillet si një junt fashiste një marë, nuk ndodh në asnjë demokraci që dy ditë para zgjedhjeve në një zonë të nxehtë elektorale ti t'i vësh prangat kandidatit antipushtet. Boll kjo i ka shkatruar zgjedhjet. Mazhoranca me manipulim është ligji që vepron dhe do ta nxjerrë deri në fund procesin. Ata më që i thrisni, hiqni kapelet dhe punoni për ne në dark, ata e futën. Pra, policia. Proces prokurori me të gjitha. Po, pra, po. Ta presin procesin, ai fitoi. Ti ishte ashtu se kishin lënë me fitu. Dakor, më dakor. Pra, tham që ka dhe kështu. Po, po, pra, debat jo absolutisht jo, nuk kisha atë kuptim. Boll kjo. Ne kuptohemi. Të tregon çfarë zgjedhje kishin. Dhe fundit që ka mund që më tregon çfarë zgjedhje kishin, prap na dolën rrylat e fytit në këtë studio dhe në gjithë studiot e tjera që thoshim, ore, çfarë po bëhet me këto zgjedhje? Se di gjithë Shqipëria kush është opozitë. Keq, ja, kjo opozita e këtyre që non grata e shpartalluar e keq, mori 500.000 vota. Por ne ngritëm një sistem elektoral që i tha shqiptarëve, jo, s'janë këta opozitë. Vula financimi komisionerët numërusit e ka caktuar Tauland Balla me Dirame që janë këta opozitë. Bo, kjo t'i rëzon zgjedhjet. Sot ne kemi provën që nëzorëm nga zgjedhjet opozitën realit t'i vëndi. 500.000 vota, i thanë jo, ju s'meritoni asgjë. I meriton ky, si e kishte ai Tiranës? Bejko, bejko. Rolandi. Ky është opozita atlantiste, europiane, e të ardhmes në Shqipëri. Pse? Se këtë donte Taulanti me e drama. Këma është u vendosën, dolen nga parlamenti, dolen nga zgjedhje lokale. Dhe të thuash tani, pas këtyre që këtu ka pasur zgjedhje. Ja ta pyes dhe zotin Çandi.